ndoshta termi dështim nuk është termi adekuat. Se përgjatë intervenimit tuaj, 6 herë thatë, kemi dështu, kemi dështu, kemi dështu, edhe kjo mbetet edhe në kamera, pastaj fjala kryesore dështim, dështim, dështim. Unë mendoj që ky nuk është mesazhi që na duhet me qu të lexuesi. Se kjo është ngjashëm me disa raste kur deputetët po thonë kemi krizë, e po thonë ata deputetë që kanë shkollim ekonomik, e cilët e dinë që piknisje për me mujt me qu një zhvillim ekonomik krizë është kur për 6 muaj ka rënje të aktivitetit ekonomik. Jo kur ki rritë 10.5%. Se paramendon Kosova ka rritjen e vetëm shtet në Evropë që ka mbi 10%, që se na quajmë krizë zhvillimin ton, qësh do të me qëjtë vende tjera që kanë 95% rritjen ekonomike. Do? Ato do të me qëjtë stagflacion apo depresion. Veç po dhëmë që se doj me nxallë edhe me quatë mesajin optimist edhe të partner të ndërkomtar, që jemi duke punu me ritmin e duhur, do është mirë me gjithë në një, edhe ku nuk ma përqenë, në një tem pak ma të butë se dështim.